është përuruar sot fillimi I punimeve në shkollën Zef Lush Marku në Brekoc. Këtu planifikohet renovimi I komplet objektit të shkollës. Fillimisht punimet janë orientuar në gjysmën e shkollës, kjo për të mos penguar procesin arsimor. Kryetari I komunës së Gjakovës, Ardian Gjini, tha se kjo është ndër shkollat e pakta që ka mbetur pa investime deri më tani për shkak të disa memorandumeve të bashkëpunimit me organizata të ndryshme, mirëpo sot tha ai ndjehem I lumtur që renovimi po ndodh. Është një ndër shkollat ende të mëdha të komunës së Unës, sepse ka pas rëmje të nxënësve, edhe është shkolla që na ka pas mjet pa ngrohje. Kem vendosur që përpos ngrohjes me bënë një renovim, se ka qenë objekt shumë I vjetër, do të renovohet komplet objekti. Do të thotë me gjitha elementet e veta, jemi lumtur që po ndodh. Arsyeja pse ka mbet pak më vonë se kem pas një memorandum të mirë kuptimit me disa organizata ndërkombëtare, të cilat për shkak të ndryshimit çmimeve të luftës në Ukrainë dhe gjithçka tjetër, nuk kanë pas mundësi me vazhdu projektin. Kështu që kemi ngel pak më vonë, po sidoqoftë do të kryhet komplet deri në fund të këtij viti do të jetë tërësisht e renovuar shkolla. Edhe drejtori I shkollës u shpreh falëndërues për këtë investim. Kanë filluar punimet e presim në shtator të fillojmë një shkollë vërtet e shkollë të shekullit 21. Urime për nxënësat tonë, kanë mëngëzuar nxënësat tonë, urime për prind, urime për këtë komunitet, për arsye se do t'ja shtojnë një heshi edhe komunitetit. Ky investim është I komunës së Gjakovës dhe kostoja e tij është 250.000 euro.